Stafi i menaxhimit dhe dokumentimit të Parkut Kombëtar të Butrintit është angazhuar për dokumentimin dixhital të monumenteve. Puna e nisur, e mbështetur nga teknologjia bashkëkohore, shërben si një mundësi e re për kërkim shkencor, monitorimin e konservimit dhe ruajtjen afatgjate të trashëgimisë kulturore që qyteti antik i Butrintit përfaqëson. Ndërkohë që fluksi i vizitorëve në Butrint njeh rritje nga muaji në muaj, stafi i specializuar i menaxhimit dhe dokumentimit është i angazhuar në leximin dixhital të kësaj pasurie arkeologjike me vlera të rralla. Eva Mato, menaxhere e konservimit në Fondacionin e Menaxhimit të Butrintit, tregon se për këtë qëllim po përdoret teknologjia RTI, një metodë e avancuar e dokumentimit digjital. Mato thotë që ndihmon në studimin e monumenteve dhe artefakteve, duke hyrë në detaje dhe duke kombinuar fotografi të realizuara nga kënde të ndryshme ndriçimi me metodën e avancuar teknologjike RTI. Bëhen më të dukshme mbishkrime, gdhendje dhe detaje të imta që me kalimin e kohës janë zbehur. Digjitalizimi i monumenteve dhe strukturave arkeologjike në Parkun Kombëtar të Butrintit është pjesë e rëndësishme e punës së stafit të Fondacionit për Menaxhimin e Butrintit. Digjitalizimi tashmë është një mjet i rëndësishëm për ruajtjen afatgjatë të trashëgimisë kulturore. Ky proces mundëson dokumentimin dhe monitorimin me saktësi të gjendjes së monumenteve, duke evidentuar ndryshimet të cilat mund të kenë ndodhur me kalimin e kohës, por gjithashtu shërben si një bazë shumë e mirë për të mbështetur kërkimin shkencor dhe për të planifikuar ndërhyrje konservuese në të ardhmen të bazuara në të dhëna të sakta. Specialistja e Muzeut Arkeologjik në Butrint, Ergina Seidi tregon se aktualisht punojnë për digjitalizimin e murit që mban mbishkrimin Biblioteka e qytetit. Butrint po realizojmë digjitalizimin e murit me mbishkrime, Biblioteka e qytetit. Për këtë po përdorim teknologjinë me RTI, e cila na lejon fotografimin e sipërfaqes së mbishkrimeve me një rezolucion shumë të lartë. Më pas krijohet një imazh interaktiv ku mund të ndryshojmë virtualisht drejtimin e dritës. Kjo gjë na ndihmon në dallimin më të qartë të mbishkrimeve dhe të sipërfaqes së gurit me imtësi, gjë që shpesh nuk dallohet me sy të lirë. Puna e nisur për digjitalizimin e monumenteve në Butrint, e mbështetur nga teknologjia bashkëkohore e kësaj fushe, shërben si një mundësi e re për kërkimin shkencor, monitorimin e konservimit dhe ruajtjen afatgjatë të trashëgimisë kulturore që qyteti antik i Butrintit përfaqëson.